Komuniteti Rom në Ferizaj sot shënoi ditën ndërkombëtare të tij me një manifestim në të cilin ishin të pranishëm edhe zyrtar nga Komuna e Ferizajt dhe policisë së Kosovës. Aty u tha se ky komunitet gëzon të drejtat të barabarta me qytetarët ferizajas. Shefi zyrës për komunitete në Ferizaj, Regje Bajrami, tha se ndihen krenar që jetojnë në Ferizaj. Duhet të jemi krenar se jemi komunitetet komunës Ferizajt, sepse në Ferizajt trajtuar komunitetet më së miri gjithkund se gjithdo kur në Kosovë. E këtë e dëshmonë edhe vetë prezenca e institucioneve tona, që gjithë një në manifestime tona vinë, prezentojnë dhe naurojnë. Dhe për posë kësaj që e kanë nonën morale dhe nonën financiare gjithdo vetë, që nga vitet e pas luftës, gjithmonë kanë qenë mbështetës në komuniteteve. Ndërsa, kryetari komunitetit Rom në Ferizaj, Salej Ashari, theksoj se kanë raporte të mira me institucionet komunale dhe u zotua se do të vazhdojnë bashkëpunimet edhe mëtej. Sot manifestojmë 8 prill, ditën ndërkombëtare të Romve, që fesë që është tradicionale në komunën tonë dhe kuptohet në Republikën e Kosovës. Ne kemi raporte shumë të mira me komunitetin shumic, kemi bashkëpunim fenomenal edhe kemi përkrahjen e madhe prej mazhorancës. Ndërkaq, kryesuesi i kuvendit komunal të Ferizajt Faru Guri tha se komuniteti Rom meriton që të ketë respekt dhe mbështetje nga institucionet komunale dhe qendrore. Në komunën tonë, ky komunitet është i respektuar, ky komunitet gjithmonë ka qenë krah. Edhe të themi edhe të luftës tonë për këtë ditë të cilin ne kemi, andaj edhe njëherë ju dëshiroj të gjitha të mirat të këtij komuniteti. 8 prilli, dita ndërkombëtare e Romëve, është një kremtim i historisë Rome. Kjo ditë synon të rrisë ndërgjegjësimin mbi sfidat me të cilat përballet komuniteti Rom në të gjithë botën. Aktualisht, në komunën e Ferizajt jetojnë 40 familje me 274 banor nga komuniteti Romë.